Pas shumë ditë shqyrtimesh, nëse mund të kalonin kufirin në Rio Bravo ose Rio Grande, natën e 23 shtatorit, një numër familjesh haitiane vendosën të provojnë shanset e tyre drejt Shteteve të Bashkuara. Errësira dhe u i ftohtë i stresuan prindrit dhe fëmijët, por jo të gjithë donin të largoheshin nga kampi në anën meksikane. Është ferr, nanat nuk kanë më qumësh për të ushqyer foshnjat, ato nuk kanë me çfarë të ushqejnë, nuk kemi asgjë, nuk kemi ku të flejmë dhe dielli gjatë ditës të përslon. Atë mëngjes, rojet e kufirit i ndoqën migrantët nga ajri, toka dhe të dy anët e lumit, duke u përpjekur t'i pengonin ata. Migrantët, kryesisht haitianë, debatuan nëse do të qëndronin në Kriza, një qytet i vogël verior në Meksikë, apo do të kalonin lumen për në Del Rio, Texas, ku mund të përballeshin përsëri me dëbim drejt Haitit. Trajtimi i ashpër në të dy anët e kufirit jep sinjale të qarta se asnjë vend nuk i dëshiron migrantët. Meksika ka ndërtuar kampe përgjatë kufirit në Matamoros, Reynosa dhe Tijuana dhe nuk dëshiron më shumë njerëz. Presidenti meksikan Andrés Manuel López Obrador nuk i ka fshehur synimet e qeverisë së tij. Nuk duam që Meksika të bëhet kamp migrantësh. Pas Indis, Meksika është vendi dytë më i madh në botë i njerëzve që migrojnë, me afërsisht 11.7 milion meksikanë që jetojnë jashtë vendit të tyre. Qeveria dëshiron të portretizojë Meksikën në media si vend mikpritës për azil kërkuesit. Kohët e fundit, Meksika pranoi një numër të vogël refugjatash afgan, duke shkaktuar shumë publicitet. Por statistikat tregojnë diçka tjetër. Kritikët thonë se numri i refugjatëve që pranon është i ulët, duke patur parasysh territorin e atij shteti. Elba Akoria, ish drejtoresh i njësisë kërkimore për emigrantët në Universitetin Ibero-Amerikan të qytetit të Meksikës, foli me zërin e Amerikës përmes rrjetit Skype. Problemi që po shohim, për shembull në aspektin e qasjes në territorin meksikan, është pikërisht se njerëzve nuk lejohet ky akses për të kërkuar statusin e refugjatit. Kjo po ndodh në aeroporte dhe kufirin toksor. Kreu i Komisionit për Refugjatët i Qeverisë Meksikane vlerëson se këtë vit numri i kërkesave për azil do të arrijë shifrën 120.000, nga afro 70.000 një vit më parë. Komisioni po kryon zyra në qytetet e tjera, përfshirë në Veracruz dhe gjirën e Meksikës, ku janë përqendruar shumë migrantë haitianë. Ka shumë në Tapachula, thellë në jug të Meksikës, kështu që sistemi migracionit është i vështirë. Ata nuk pajisen në kohë me dokumente, duke patur parasysh se nuk mund të punojnë, duhet të paguash për strehimin dhe ushqimin, ndaj nëse nuk punon, gjërat do të jenë të vështira, thot një migrant haitian. Amerika Latine është përballur me një fluks të paparë migrantësh haitian të nxitur nga pandemia, vështirësitë ekonomike, dhuna dhe fatkeqësitë natyrore. Kampet në Kriza dhe Del Rio janë çmontuar, por duket se kriza migrantëve është shumë larg përfundimit.